Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, pashë Allahut dhe bekimet e ti, qofshim i profetin tonë Muhammedin a.s. Gjykimet e betimit. Në shkencën e shëriatit betim dhe të thot, të përforcosh mendimin ose fjallën, duke përmëndur dikë të madhërishëm në një form të caktuar. Shprehja e betimit bëhet duke përmëndur emrin e Allahut të lartësuar, si për shëmbull, pasha Allahun, për Zotin, për Mëshiruesin, ose të betohesh në një prej cilësive të ti, si për shëmbull, për krenarin në Allahut dhe pasha madhërin e ti, dhe urtësia e betimit është për forcimi dhe vërtetimi i një çështjeje. Betimi është për të treguar vërtetësin e asaj që flitet, duke shprehur betimin, për të përforcuar veten, se do ta kryesh një punë ose do ta lesh, për të përforcuar dhe vërtetuar një kërkesë të atij që flet ose të dikujt tjetër, për të nxitur veprimin ose ndalimin e diçkaje. Betimi i shpesht është diçka e papëlqyeshme. Allahu i lartësuar thot, dhe mos i u bind atij që betohet shpesh dhe është i nënçmuar. Pra, mos i u bind atij që betohet shpesh qoftë për një çështje të drejtë apo të kotë. Allahu i lartësuar thot, ruajini betimet tuaja. Betimi lejohet vetëm për Allahun e lartësuar, i dërguar i Allahut, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të ka thënë, Allahu ju ndalon të betoheni në baballarët tuaj, ai që do të betohet, le të betohet në Allahun ose të heshtë. Betimi ndahet në disa lloje. Betim për të përforcuar një lajm që ka kaluar. Nëse ajo për të cilën betohet përputhet me realitetin, ky quhet betim i vërtetë. Dhe nëse ai që betohet është gënjeshtar për të mohuar një të drejtë ose për të vërtetuar një të kotë, ky quhet betim ghamus, gënjeshtër, i cili e zhyt personin në gjunahe. Përverse kur pëntohet dhe u akthen të drejtat atyre që u takojnë. Lloji i dytë, betim për të përforcuar dhe vërtetuar diçka që do bëhet në të ardhmen. Ky betim është për të nxitur ose për të ngarkuar veten apo një tjetër për veprimin e diçkaje ose lënën e saj në të ardhmen. Si për shembull të thotë, pasha Allahun, do të shkoj te filani ose pasha Allahun nuk do shkoj të shtëpia e filanit. Ky betim quhet betim i formuar, i plotësuar, përderisa plotësohen kushtet e tij. Ka betim që nuk ka për qëllim përforcimin e një çështjeje, por është nga fjalët që i shpëtojnë gjuhës, pa i dhënë rëndësi. Ky është betim i cili shprehet pa patur qëllim atë që përmban betimi si kuptim. Si për shembull shprehjet jo për Zotin ose po për Zotin, që janë betime jo të sakta të plotësuara në kushte. Kush betohet për të bërë diçka dhe vëren se më e mira është të veproj diçka tjetër, le ta lër atë për të cilën u betua dhe të veproj atë që është më e mira, e pastaj të shpaguaj betimin që bëri. Shpagimi është detyrë kur betohesh me një betim që i plotëson kushtet. Për këtë, Allahu i lartësuar ka thënë, Allahu nuk ju merr në llogari për ato betime të cilat i thoni pa qëllim, por ju merr në llogari për ato betime që me vetëdije të plot jeni betuar. Shpagimi i tij është ose ushqimi i 10 nevojtarëve, prej asaj që ju ushqeni familjet tuaja, ose veshjen e tyre, ose lirimin e një robi. Dhe kush nuk ka mundësi, le të agjëroj 3 ditë. Kjo është shpagim i betimeve tuaja, të cilave nuk ju përmbajtët. Ajeti sqaron se shpagimi i betimit të qëllimshëm, i cili i ka plotësuar kushtet, është detyrë duke zgjedhur njërin nga tri llojet e shpagimit. Pra, nëse ai që betohet e thyen betimin, e ka detyrë të shpaguaj me njërin prej tri shpagimeve, ose ushqimin e 10 nevojtarve, ose veshjen e tyre, ose lirimin e një robi, e nëse nuk mundet, e ka detyrë agjërimin e 3 ditëve, ku më e mira është që agjërimi i tyre të jetë i pandërprerë.
Dhe kush betohet dhe kushtëzon me frazën dasht Allahu dhe thot, do e veproj këtë pasha Allahun në dasht Allahu, ose nuk do të veproj në dasht Allahu, ky nuk e ka detyrë shpagimin. I dërguar i Allahut, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë, kush betohet dhe thot në dasht Allahu, e ka kushtëzuar dhe nuk e ka detyrë shpagimin, sepse ai nuk ka thyer atë.